nisim emisionin e mbrëmjes me temën fjala e juaj në programin ton. Ndiqeni deri në fund emisionin se është interesant. Përshëndetje njerëz të mirë. Stafi për ju zgjodhi tregimin që na vjen nga një punojse vullnetare humanitare në shtetet afrikane. Po nisi tregimin në këtë mënyrë. Shkova për shkaqe humanitare, por ato më dhan më shumë se mendoja. Sa po mbarova fakultetin në kryqytet, atë infermerisë nuk zeja punë, ishte vështirësi ekonomike. Familja sidomos s'kish punë për asnjërin. Ku të shkollim në fshat nuk kishim tokë që të punonim, se njaq kishim arë që po të kishim do të ktheheshim përsëri në fshat. Rastësisht pash që një shoqat humanitare kërkon personel si puna ime të shkoj disa muaj ndihmëse në shtetet afrikane. Unë e dija që këto shoqata merren me ndihmën e njerëzve që s'kan kush dhe ju ndihmojnë me punën e tyre. Më shumë isha kurioze si do jetë atje. Kisha ndëgjuar vetëm ato që jepnin media tona për Afriken. Si shkretira, skamja, shumë popullsi dhe diçka të tillë. Unë u lajmërova me shoqat dhe ram dakord që 3 muaj t'i kaloja në Etiopi. Erdi dita u nisme dhe arritme pas 2 orve fluturimi me aeroplan. Arritme në kampin që ishte për ne, posta qaresh që mereshin me pun medicinale nës. Na spjeguan që kishim si pun vizitat në përfshatra të Etiopis duke shënuar dhe ndihmuar popullsin që s'kishin mundësi të arrinin vet ato deri të ndihma që ju nevojitej. Për këtë vend unë kisha dëgju fjalë jo të mira dhe thash me vete, po ku më erdhi fati që unë të jem në këtë grup. Mirë po, ditët e para ndryshova mendjen, populli sillej shumë mirë me ne, sa po na shishin shenjen tonë që kishim si ndihmës medicinal. Na ulzonin dhe na jepnin edhe ato në ndihmë kur në ngeleshim dhe zdinim të gjenim fshatin e duhur, apo ndo një rrugë që humbëshim në tregonin të gjitha. Për shëri dinin shumica gjuhën turke që unë e përvesoja krejtë mirë. Në grup ishim 4 motra medicinale dhe një mjekë si dhe shoferi që ishte afrikan me makinen e organizatës humanitare. Ishte makinë e madhe, tereni dhe shumë makinë e fort dhe mbrojtur nëse do na sulmonin do një kafsh e egër, si loanet, elefantet e kafsh të tjera që kishte shumë në çdo cep të rrugës. Kaloi një muaj qëndrimi atje dhe nisen mërzinat e para dhe na kish marr malli për vendin tonë. Ne bisedonim mes veti se isha unë një italiane dhe 2 astrake në këtë shërbim dhe se cila kishte atë mërzin e vetë. Dikuj prindi, dikuj personi që kish njofë, dikush mund të qëndronte një muaj pa ba gjë dhe kështu, me biseda jashtonim më shumë oreksin njëra tjetërës. Njëra thoshe që ta punësonim këtë shoferin tonë, tjetra thoshe që ka në fshat disa djem 20 vjeçar që janë shumë të mirë e fjalë të tjera. Ne punonim tërë kohën, jepnim ndihma, këshilla dhe shumë sende të tjera. Por më shumë bënim vizita ku kishte të smunë që ti shëronim. Një dit ishte me shumë kërkesa dhe unë me italianin në një fshat, austriaket në një fshat tjetër, që binte shumë larg njëri tjetëri. Së pari u ndalim ne në fshatin e pastaj, austriaket vazhduan me shoferin në fshatin më të largët. Sigurisht, ne kishim telefona satelitor dhe komunikonim për çdo gjë të nevojshme mes vete. Erdi koha që të ktheheshim në bazë dhe në thret shoferi që makina nuk funksionon
dhe duhet të qëndrojmë sonte në fshat, se s'kanë mundësi të na dërgojnë ndihmë. Kryesore, flini diku në fshat që të jeni të mbrojtur nga kafshët egra. Me njëherë duelen vullnetar të na shtrehorin disa familje, por i pari i fshatit na tha që sonte do jeni tek familja ime e s'keni të shkoni në vend tjetër. Un jam për ju garant për mbrojtje nga çdo gjë. Edhe ne na u bën shefi që ishin të atill dhe shkume në shtëpinë e tij, e cila ishte modeste e rrethuar me drojnë të mëdhej dhe prej balte sigurisht e ndërtume. Kishte edhe kafsh shtëpiake si lop, dhi e dhen. U ulme të bisedonim dhe njëkohësisht na solli edhe një farë pije të përgatitur nga ato vet, nga një lloj bime që ne nuk e dinim. E pastaj e morme vesh tek mbas dy ditve se çfarë kishim ken ajo bim. Ato e qunin bim medicinale që shëron shumë sende, por që është dhe e këndshme për mu konsumu. Unë kur e provova më duk e shishme dhe saher ma mbushnin goten unë e konsumoja. Italianja me thot nga dalë se s'dina qfar është, se mos është diçka që unë mendoj, e s'do jemi të aftë nëser të dalim në teren. Ani i thoja, të jetë qfar të jetë, se e meritojmë një ditë pushim edhe ne. Mirë po me thot qyrë ato djemë se cili ka bi 20 vjetë, e ato njatë shansë dëshirojnë që ta provojnë sonte. Oho, i them unë, edhe unë njatë shansë dua sonte, se kanë kaluë plot 2 muj e jam e uritur. Ajo qeshej e bënim lojna mes vetes, por edhe shihej që pia e bimes mjekuse kishte dhen efekt. Ishim në një disponim që se kishim pa njëra tjetën prej se kishim ardhë. I pari fshatin në thot që kur të doni të flini, keni shtëpin posaçarish për musafir, pak matutje. Jo i themi ne kemi frik nga kafshët, por po qëndrojmë këtu me ju. Mos keni ju frik, as pak se unë ju jam me vete këto dy djemë të ju ruajnë tër natën që ju flini. Fjala kryetarit të fshatit nuk thehej edhe pse ne kishim frik. Shkume në atë shtëpi e cila ishte shumë e vogël, sa një dhomë 3 meter me 3 dhe 2 si shtretër të ndërtuar nga drujt e pyllit dhe disa shtroje sipër. Po për çudi ishte but, s'na zinte gjumi edhe pse dy djemoshat që se cili kishte mbi 20 vjeçar na ruanin jashtë shtëpisë. Në dhomë kishim dezën një dritë me një lloj lende që ndizej dhe bente një dritë me aromë. Bisedonim me këtë italianë dhe bënim shaka mes vetes dhe ashtu me lojna i them që ai thrasim ato djemë se kanë të vështirë të qëndrojnë tër natën aty me na rujt ne. Ajo nuk e mori për shaka, por qeli derën dhe i merë për dorë dhe i tërjek mrenda. Ato u çuditën se çpati kjo dhe i thojnë, he, çfar mos keni frik? Po ju than kemi frik dhe ju thot që futuni në mbuloj dhe ato e ndëgjuan dhe ishin mes nesh. Ashtu në kush si ishim se u bëm 4 dhe kjo italiania me thot, Italia se këto se dinin ndoshta pak turqishtën, por jo shumë. Me thot mua që du me lojtur me to, me pase qëfar do bëjnë, por ban edhe ti qëfar baj unë. Tani thot ja mora mikon në dorë dhe e ka fjet, por e paska sa me misht italian që janë të zhuar. Edhe unë ashtu bana dhe mu duk ma i madhë shumë se misht e vendit tim. Ka nis me leviz me thot i imi, akoma i them, jo. Ani luaj e mirë dhe ashtu bana duke e levizur, aj u drejtuaj, mo i them, po tani qëfar të bëjmë me këtë vegel se ky s'ka vend ku të shkoj. Ajo qeshe i benza dhe me tha tani që i
kem drejtu me çdo i lem pa ju ba shërbimin që ju takon. E hek ajo mbulojnë dhe tani shiheshim krejt kur na shkun sys shtë shohim, ishte diçka e pa imaginuar. Jo që s'kishim pa, por as në gju për diçka të tilë. E valla unë këtë me provu i them s'mundem se s'du me mbet pa livadhë, se ky prish livadhin tu i punu. Ajo vetëm qeshej, qeshnin edhe ato edhe pse nuk e kuptonin. Ani tha, po provoj unë se jam ma e shëndosh, e ti qyr një herë se si shkon puna. E soli në shpinë dhe nisi ti shërbej dhe me një herë e drejtoj nga vendi që duhej. Ulej nga dalë dhe vendoste pak nga pak. E shihja edhe vetë që po humbest nga dalë, por e shihja edhe italianin që kish kapur buzët me dhem dhe me veshtronte. Diku mbas një disa minute dhe arriti që ta qoj deri në një farë mase dhe aty ndaloj. E mas ka vend thot, tani nisë ti t'ja bësh ndihme dhe shërbimin tjetrit. Bërë edhe unë atë të njëjtë mënyrë dhe nisan nga dalë. Ishte vështirësi të depërtonte ku duhej, por este nga dalë. Edhe unë nuk ngutesha se kisha kohë mjaft, e s'doja që të shkonte keq diçka. Edhe unë pas disa minutave lëvizje gati shkoj i gjithi, por kish mbet edhe ca. Italianin vesh kish nisu lëvizjet e duhura, e unë nisa dhe vet, po ashtu lëvizjet. Pas disa minuta veç e dallova që ishin liru, por ne vazhduam lëvizjet tona deri sa miqet qëndronin të drejtum. Kalonin minutat, miq qëndronin e qëndronin, deri sa ma s'kishin forcë në të lëviznim, dhe ju thame e keni radhen ju. Mirë po ato nuk kishin shumë të rezi në lëvizjet e shpesh e drejtonin me shumë se duhej. E ne dihe që lëshonim nga 20 pa kontroluar. Bas një 2 orve shërbimi, baruam pun, ne dhe ato dhe ashtu qëndruam deri në mëngjes, kur i zgjume dhe morme telefonaten që kishte ardhë mjeshtë që ndrejqi makinen tonë. Qëndruam gati edhe një muaj dhe përfonduam shërbimin humanitar në atë vend. Tani kam një ftesë për një vend tjetër, po ashtu nga ajo organizatë humanitare, dhe jam në dilemë a të shkoj apo jo. Për këtë do e shkruaj ditet e ashme.